Mirë, ka pasur dhe një zhvillim tjetër, Eni, sa i përket çështjes në ngarkim të Erzen Breçanit? Po, në fakt, bëhet fjalë Esmeralda për sekuestrat që prokuroria e posaçme ka lëshuar për njësër llogarish bankare, makina, por dhe prona në kuadrë të hetimeve pasurore që po zhvillohen pikërisht për një grup që u zbulua nga zbërthimi i bisedave të enkriptuara në aplikacionin Sky ETC ku ekspozua emri ishtë në drejtori të policisë e Tiranës Erzen Breçani, efektivit të policisë dhe Dan Gjoni, shteta si Dervin Mata, por dhe personave të tjerë të cilët rezultuan si pas pak të implikuar në trafikun e drogës, kryesisht nga vendet e Amerikës Latine dhe në drejtim të vendeve të bashkimit Europian. Dhe si pas informacioneve, SPAC ka vënë në sekuestro preventive një sër llogarish bankare, automjete, por dhe prona, dhe ndërto e edhe Hecin, i cili është në pronësi të Erzen Breçanit dhe bashk familjarëve të tij, në fakt ditën e sotme pikërisht lidhur me këtë sekuestro të kësaj prone, e cila ndodhet në veri të vendit në qytetin e Tropojës, ishte parashikuar edhe seanca ku ishte ankuar pikërisht sekuestrimi i kësaj prone, por ajo është shtyrë për një datë tjetër. Nga ana tjetër, sipas informacioneve nga SPAC, vijojnë hetimet pasurore gjithashtu edhe për shtetasit e tjerë të ekspozuar në këtë dosje të aplikacionit Sky ECC, pasi ka dyshime që nga aktiviteti i palishëm i trafikut të drogës të jenë krijuar edhe pasurit e tjera me burime pra të palishme të ardhurash. E kuptoj. Mirë, Eni, të falenderoj.